Një operacion i gjerë i shtrirë nga grykderdhja e lumit Buna në Shkodër deri në kepin e Qefalit, Butrint është ndërmarrë nga policia me qëllim evidentimin dhe goditjen e trafikut të lëndëve narkotike që mund të kryhen nëpërmjet kufirit detar. Kontrolli i zonës bregdetare i nisur 3 ditë më parë nga policia e shtetit përfundon mbrëmjen e kësaj tente. Operacioni i zhvilluar nga toka, ajri dhe deti është i shtrirë nga grykderdhja Bunës deri në kepin e Qefalit në Butrint. Në këtë operacion janë përfshirë 1140 forca policore, 10 mjete lundruese, 30 automjete si dhe helikopter të policisë. Gjatë operacionit janë sekuestruar rreth 900 kg lëndë narkotike cannabis sativa, 102.4 gram lëndë dyshuar kokainë, si dhe janë arrestuar 8 persona për trafik të lëndëve narkotike. Gjithashtu janë kapur 32 persona në kërkim, janë sekuestruar 2 mjete lundruese pa dokumentacion, 6 armëzjarri, 2987 fishek. Në këtë operacion marrin pjesë strukturat e drejtorisë vendore për kufirin dhe migracionin në Vlorë, Durrës dhe Shkodër. Në mbështetje të veprimeve të tyre janë angazhuar forcat e komisariateve të ndërhyrjes së shpejt Shkodër, Tiranë, Fier, njësia speciale Delta dhe reparti helikopterëve. Veprimet në hapësirën detare po mbështeten edhe nga nukli kufirit detar, Guarda di Finanza Durrës dhe Vlorë. Operacioni policor po kryhet në të gjithë zonën bregdetare të vendit tonë dhe në hapësirën detare, në rrugët nacionale dhe rurale që të çojnë në bregdet dhe në pikat e kalimit kufitar.